Përshëndetje me të nderuar, sa të dua të flas pak për arsyet sepse Kurani nuk mund të jetë fjala e Perëndisë, edhe në fakt mund të japim shumë arsye për këtë, edhe ndoshta në të ardhmen do të bëjmë shumë video, por sa dua të flas për arsyen kryesore apo arsyen primare sepse Kurani nuk mund të jetë nga Perendia. Para se të filloj, dua të them se shumë njerëz më pyesin se pse un flas kundër Islamit, pse flas kundër Kuranit, pse nuk i lë njerëzit që ata të vazhdojnë fenë tyre dhe unë të vazhdoj në fenë time. Dhe përgjigja ndaj kësaj është shumë e thjeshtë. Unë jam i krishterë, unë vërtet besoj atë që Bibla më thotë, dhe Bibla është shumë e qartë se është vetëm një Perëndi dhe është vetëm një mënyrë që ne si njerëz mëkatar mund të pajtohemi me Perëndinë, dhe kjo është përmes pendimit dhe besimit në Jezus Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar, përmes besimit se Krishti erdhi në këtë tokë si njeri, ai jetoi një jetë të shenjtë, ai vdiq në kryq si sakrificë për mëkatet tona dhe u ngjall ditën e tretë. Kjo është mënyra e vetme sipas Biblës që ne mund të shpëtohemi nga mëkatet tona. Edhe sipas Biblës, ajo çka Kurani na mëson, ajo çka Muhamedi tha, është plotësisht në kundërshtim me rrugën vetme të shpëtimit. Kështu që motivi im për të folur kundër Kuranit, për të folur kundër Islamit është në fakt i dyfishtë. Së pari është sepse është që un jam i urdhëruar si krishter nga Bibla, nga Perëndia që un të shpallë të vërtetën, të shpallë lajmin e mirë, rrugën e vetme të shpëtimit. Dhe e dyta është që un nuk kam dëshirë, sinqerisht nuk kam dëshirë që asnjë person përfundojë në fell. Nuk kam dëshirë që asnjë person të besojë diçka që nuk është e vërtetë, që ofendon në fakt Perëndin dhe në fund të përfundojë jashtë prezencës së Perëndisë në mundime të përjetshme. Kështu që kjo është arsyeja sepse unë flas për Islamin, asgjë më shumë. Siç thash, ka shumë arsye që ne mund të japim lidhur me atë sepse Kurani nuk mund të jetë fjala e Perëndisë. Mirë po, mendoj se argumenti më i fortë, argumenti më i fuqishëm që dëshmon pa asnjë dyshim se Kurani nuk është nga Perëndia, është vetë Kurani. Pse e them këtë? E them këtë sepse vetë Kurani thotë se Perëndia para ardhjes së Muhamedit, para zbritjes së Kuranit, kishte dërguar profet dhe kishte dërguar libra si Teurati, Zeburi dhe Ungjili. Dhe në anën tjetër është vetë Kurani që plotësisht i kundërshton të gjithë këta profet dhe librat e mëhershme që zbritën. Pra Kurani në një anë thotë se Perëndia ka dërguar profet, ka dërguar Teuratin, Zeburin dhe Ungjilin, dhe në anën tjetër, kur lexon Kuranin, e sheh se Kurani plotësisht i kundërshton atë. Kurani plotësisht e jep një mesazh që është kundër aty, kundër asaj çka profetët e tjerë të librat e mëhershëm thanë. Ta shbënja vetes këtë pyetje. A do ta dërgonte Perëndia një libër në vitet 600 që do t'i kundërshtonte të gjithë profetët, të gjitha librat e mëhershme? Normal që jo. Normal që jo, sepse Perëndia nuk e kundërshton vetën, Perëndia nuk gënjen, ai nuk i mashtron njerëzit. Në kështu që fakti që Kurani i kundërshton librat e mëhershme dëshmon se Kurani nuk është as pak nga Perëndia. Tash disa mund të thonë se Kurani i kundërshton librat e mëhershme vetëm në ato pjesë ku ato janë manipuluar apo janë ndryshuar nga njerëzit. Por kjo nuk është as pak e vërtetë. Unë ju sfidoj juve të gjithve, merrni Teuratin, merrni Zeburin, merrni Ungjillin dhe lexoni ato dhe do ta shihni vetë se Kurani i kundërshton ato në çdo pikë, në gjithçka. Qysh në fillim, krijimi i qiellit dhe i tokës është ndryshe në Kuran nga ajo se çka na thuhet në Teurat. Krijimi i njerëzit, krijimi i parë, krijimi i njerëzit, i Adamit dhe Evës është ndryshe në Kuran nga ajo se si Perëndia kishte shpallur në Teurat. Ardhja e mëkatit në botë është ndryshe në Kuran nga ajo se çka Perëndia kishte thënë në Teurat. Kështu që mund të vazhdosh deri në fund dhe do ta shohësh se Kurani është plotësisht në kundërshtim me ato çka librat e mëhershëm thanë. Tash kjo është e kuptimshme nëse ne besojmë, kur ne besojmë se Muhammed, se Kurani nuk është asgjë më shumë se sa thjesht fjalët e Muhamedit, dhe siç e di Muhamedi nuk kishte ide as pak se çka librat e mëhershme thënin, por të thuash se Kurani është nga i njëjti Perëndi
që dërgoj, që i dërgoj i profetet të mëhershëm dhe libra të mëhershme, kjo është plëtsisht gabim, kjo është, nuk është as pak e vërtet. Po të ishte nga një të përëndi, nuk do t'i kundërshtënte ato. Pra ndaj them se argumenti më i fuqishëm se Kurani nuk është nga Perendia, është vetë Kurani. Sepse në një anë, Kurani i thëtë se Teurati, Zeburi dhe Ungjilli janë nga Perendia, dhe në anën tjetër, Kurani plëtsisht i kundërshtën ato. Faleminderit.